kur është fëmia dhe kjo këtu duhet ekspertiza e ginekologut dhe të pjesës të stafit që bëjnë ekografin fillimtare, po kjo nuk diagnostikohet që në bark, atëre jemi para prak të një fenomen goxha të vështirë për mjekët dhe gjatë lindjes, po dhe gjatë jetës së pacientit. Atëre shpeshherë kjo patologji lidhet me sindromin Cartagener quhet, do të thënë që është një patologji që kemi dhe patologjinë e zemrës, po dhe patologjinë e aparatit të respirator, do të thënë të mushkrive, që mund të kemi patologji si janë sinuzitet, bronkoektazia edhe pjesa e devijimit të zemrës. Për sa i përket këtij rasti, ky është një rast e një pacienti të ri shqiptar që punon dhe jeton këtu në Angli, që un pata fatin ta vizitoj dhe kam në bikurin time shëndetësore. Ai ka një hipertrofi të ventrikulit të majtë goxha të madhe, gati rreth 24-25 mm. Kjo përbën një do një kujdes të veçantë, do një follow-up si themi ne këtu në Angli të specializuar. Un kam folur bashkë me spitalin që un punoj, që është një spital më të mirë top 10 në gjithë botën, që është në Royal Brompton, që ne ta ndjekim në mënyrë falas pas një lloj impenjimi pacientin në sistemin shëndetësor anglez. Pse? Se spitali është i specializuar, ne kemi të gjitha pajisjet, kemi një hybrid room quhet, domethënë është një dhomë hibride që ka kushtuar te shteti anglez rreth 12 milion pound. Kemi të gjitha instrumentet për sa i përket diagnostikimit dhe rezonanse magnetike në high definition, edhe do kishim dëshirë që të bënim një rikonstruksion të gjithë të trupit të pacientit. Ne kemi mundësinë në spital të bëjmë një analizë në këtë rast që brenda thojzave qepet në kërkesat që ka pacienti në pikpamje shëndetësore, pse se kjo është shumë e rëndësishme që ne të kemi një definicion për sa janë përmasat e zemrës, po dhe sa janë dhe ku pozicionojnë eksakt organet e tia dhe çfarë mund të ketë në të ardhmen nevojë. Një hipertrofi maksive, ne quajmë hard bovine, do të thënë një zëmër në anë anatomike, do të thënë e kaut, e lopës në këtë rast, kemi të bëjmë me një përmasë goxha të mëdha dhe kjo mund të krijojë në të ardhmen probleme serioze, si mund të jenë sudden death, quhet në gjuhën anglisht, do të thënë një vdekje të paparë. Me një problem aritmike. Shpeshherë mund të ndodhi, po kemi një komplikacion të tjerë, ose po pjesa e ventrikulit të majtë, në më thënë të ventrikulit që garanton qarkullimin të pacienti, nuk është më në gjendje të garantoj qarkullimin e gjakut, mund të jetë një në opcionet terapeutike, një transplant i zëmrës në këtë rast. Edhe kjo është një le ta quajmë një sfidë për ne kirurgët se kemi një invertim komplet dhe të enëve të gjakut dhe ku bëhet një rikonstruksion në pikpamje kongjelitale, duhet jemi shumë të godeshme dhe është një sfidë e madhe për ne që jemi kirurgët që kemi në bëqyre pacientin. Doktor, ju thatë që mund të bëhet ndërhyrje për t'i rikthyer në gjendjen normale ose natyrale gjitha organet e trupit, po në këto kushte është e pamundur për pacientin që t'jetoj në kushtet kur i ka organet në kraun tjetër, pra në kraun e djathtë? Aktualisht, ne duhet ta kemi në active surveillance, ju do të thonë, një surveillance aktive me të gjitha mjetet diagnostikuese për të parë funksionalitetin, se si është funksionaliteti i organeve të tia. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që të bëhet në një kohë shumë të shkurtër dhe periodike. Duhet të kontrollohet funksionaliteti, duhet të bëhen gjithë analizat e laboratorit, analizat e ekografisë, edhe kur bëhet një elektrokardiogram, nuk është një elektrokardiogram që gjithë njerëzit e bëjnë dhe pozicionimi i elektrodeve është i veçantë në këtë rast, domethënë që është për të parë aktivitetin elektrik. Aktualisht gjendja është stabilizuar, po kemi të bëjmë me një, si ju shpjegova, me një rast që kemi të bëjmë me një ventrikul goxha të hëndur, brenda thonjzave, domethënë të zmadhuar dhe kjo mund të krijoj, ka një vështirësi, kontraktimi i ventrikulit është i garantuar, është normal për momentin, por kjo do një survejim, është si trajtohet si një patologi kongenitale dhe këtu ynë një prevencion që ne mund të bëjmë si vënd, si shtet, po dhe një edukim që ne duhet të japim dhe të familje që të bëhet prevencioni edhe genetika, pse se këto mund të jenë patologi të rara, të rada do të thënë, po egzistojnë. Duhet të kemi edhe ne mundësi si vend që të diagnostikojmë
para prakisht dhe të jemi në, edhe ne mjekët po edhe familjet të dinë domethënë që ekziston kjo mundësi në bazë të kombinimeve gjenetike. Mm-hmm. Profesor, doktor, ndjes, nga ana personale dhe profesionale e juaja, si është merreni me një rast të tillë, duke qenë se janë raste të ralla në të gjithë botën? Si ndjeni ju personalisht? E keni marrë si një sfidë personale, sfidë profesionale? Un pacient e mi konsideroj si pjesë e familjes, edhe kjo është që kur kam filluar misionin tim si doktor. Dhe ky është një rast i vështirë dhe për mua, po unë dua që në fund të ditës të gjithë pacientët e mi të jenë mirë, të jenë me familje e tyre, të vazhdojnë një jetë normale, të kenë atë që është ekspertiza e mjekëve, të kenë dhe një support, se është në një vend të huaj, të kenë dhe një support teknik, logistik, po dhe të një eksperti, po dhe të një spitali. Në këtë rast është një ndim thelpsori që është dhe mjeku që të këshiloj dhe të të spjegoj qëfar mund të jenë komplikacionet ose qëfar duhet të bëhet në rasti që kemi ndryshime përsa e përket funksionalitetit të organëve si zëmbra ose si janë organet e tjera. A do tjetë një operacion apo ndërhyrje e vështirë, ndjekje e vështirë, si e planifikoni pikërisht angazhimin tuaj si mjek me këtë pacient, të cilit ne fillimisht i urojmë të shkuara për të gjithë gjendjen në cilën është? Aktualisht me ekipin tim bëjmë mundet të bëjmë njëna të qendrave kryejm operacionet më të vështira, edhe më pëlqejnë sfidat, pse se po të ishin një operacion i thjesht relativisht e bëjnë që të gjithë. Neve të spitali jon vin pacienta gjithë bota, edhe kjo është sfida, kemi një ekip që është multidisciplinar, kemi kolegët, shkëmbejmë opinione, kemi gjithë infrastrukturën që garancia dhe shëndeti pacienti është në Sa orë mund të zgjasi, zoti Papa, gjithë operacioni me këtë pacient? Apo do të ketë disa ndërhyrje, çfarë planifikoni të bëhet? Eventualisht po një pacient i tillë ka nevojë për një operacion në këtë rast mund të jenë është transplantimi, dhe transplantimi duket thjesht një term i thjesht që njëri mund të bëjë një transplant, po në këtë rast kur kemi një rast kongenital dhe pjesa dhe e damarëve kryesore, do të thënë të arterieve të venave të pacientit janë ato në një pozicion që nuk është normale, kur bën një implantim të një zëmre që një pacient e ka pasur në pjesën e majtë normalisht, edhe kjo përbën një sfidë për neve. Mm-hmm. Gjithsesi ne kemi këto operacione mund të zgjasin edhe mbi 20 orë, për arsye se kemi të bëjmë me një operacion që do bërë dhe një rikonstruksion për sa i përket pozicionimit të zëmrës. Ne përdorim një pajisje që quhet Heart and Lung Machine, domethënë që është extracorporale, domethënë është një zëmër dhe një mushkëri artificial, është një pompë që qarkullon gjatë gjithë operacionit ton gjakun e pacientit dhe duhet kemi ndihmën e perfuzionistit, domethënë që është një person teknik i specializuar vetëm për funksionin e pompës. Mm-hmm. Kemi dhe ndihmën shumë të madhe të kardioreanimatorëve që quhen, domethënë që janë të specializuar bashkë me neve vetëm në këtë sektor. Edhe kjo mund të doj shumë orë, pse se ka një para pregatitje, ka dhe gjatë operacionit. Zoti Papa, janë vetëm 5 persona në të gjithë botën, të paktën me informacionet që ne kemi. A keni pasur mundësi që të komunikoni me ta ndoshta për t'u referuar rasteve të mëparshme për t'i ndjekur ndoshta si një regjistër apo një libër i cili mund t'ju shërbejë edhe juve në operacionet që mund të ndiqni apo mënyrën se si do ta kuroni këtë pacient? Po, jemi në kontakt me pacientin, i kemi dhënë të gjitha disponibilitetet dhe unë dhe spitali, ma dhe unë kam folë dhe me drejtues të spitalit, që të jetë një rast humanitar, një rast si për ta ndihmuar, dhe me thënë. Është një ndihmë e madhe, dhe me thënë, kjo këtu ka treguar dhe Britania e madhe një zëmër gjerësi përsa i përket shqiptarëve, edhe besoj që është një gjep shumë pozitiv dhe për ne dhe për komunitetin shqiptar që të kemi edhe supportin e sistemi shëndetësor britanik. Me pacientin jam në kontakt të vazhdueshme, i kam shpjeguar edhe i kam thënë që është një rast goxha i veçantë, edhe që do një survendim. Edhe një pyetje të fundit, ai rrezikohet jeta? Për momentin ai është i stabilizuar, po si i kam shpjeguar, edhe i shpjegova, duhet që të ketë një aktiv follow-up, do të thënë duhet të ndiqet aktivisht. Duhet të ndiqet rregullisht sepse shumë pacientë këtë nuk arrin dot ta kuptojnë. Kur kujtojnë sigurisht një gjë normale ose shumë pacientë e ngatrojnë me
pacientët tjerë ose që kanë dëgjuar nga pacientët tjerë, pa dhe me kanë kontaktuar shumë pacientë shqiptar që janë në përbot, po çdo rast është i veçantë dhe merret, domethënë dhe shqyrtohet në veçantë për sa i përket parametrave që kemi neve si mjek. Do t'i papa, ne të falenderojmë shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë, detajet që ndave me ne, ndoshta do të kemi sërish komunikime për të parë recurinë e pacientit nga Shqipëria i cili ka një diagnozë shumë të veçantë, janë 5 veta në të gjithë botën. Faleminderit dhe shërim të shpejt pacientit tuaj. Ju faleminderit për ftesën.